Nisam kriza krivična dela izveo. Nisam kriv za krivična dela izveo optužnice. Vladimir Tović, pyetja e njëjtë për ju. Nisam kriv za krivična dela kojim se stavlja na teret. Dushan, nuk ka Dushanin mikrofonin. A mund ta nxjerrim Dushanin te një mikrofon dikon? Mikrofon. Vendosim dëgjose të lutem. Pyetja e njëjtë vjen për ju, a pranoni pajësinë apo deklaroni këtë të afajshëm në lidhje me akuzën e cila ju ngarkohet nga prokuroria speciale? Ne nisam kriv za dela kojim se stavlja na teret.